Mbani aloe vera në shtëpi dhe do i thoni lamtumirë këtyre problemeve. Shumë njerëz nuk janë të vetëdijshëm për përfitimet shëndetësore që i sjell aloe vera. Nëse veç jeni në dijeni për këtë bimë, atëherë padyshim duhet të dini që është një ndër bimët më të shëndetshme në botë. Kjo bimë është tejet e mirë edhe për problemet e shëndetit të brendshëm, ajo ndihmon në shërimin e lëndimeve dhe plagëve fizike. Ndërkohë, bima e quajtur aloe vera përbëhet nga 200 përbërës biologjikë dhe disa nga ta janë vitamina dhe minerale të nevojshme. Të gjithë këta përbërës punojnë së bashku për të promovuar absorbimin e vlerave ushqyese nga ushqimet e ndryshme. Bima përmban edhe agjentë antikërpudhor, antiviral dhe antibakterial, të cilët e bëjnë bimën opsionin e duhur për shërimin e sëmundjeve të rëndshme. Me ndihmën e kësaj bime, edhe sistemi i imunitetit përmirësohet dhe heq toksinat nga trupi.